Për shëndetje në zënsë, ne në orën e kaluar mësuam për biomet pyore dhe mësuam se në kuadrë të biomeve pyore bëjmë pjesë edhe pyje gjithë rëndëse. Pra sot, ne do të mësojmë karakterisikat e pyjeve gjithë rëndëse. Në vazhdem, pra si që të cekëm, do të mësojmë për pyje gjithë rëndëse të cilat para që biome pyore një aftë pasura me loje bimure e shtazore. Këto pyje janë të përhapura në zonat e klimës mesatare që qëllësohen me verëra të nxeta dhe me dimra të ashpër. Kryesisht gjandën në hemisferën verjore. Varsësht prej kushtëve klimatike, paracitën disa tipe të pyjeve gjëtherënse, por dominojnë ato të ahot dhe të dushkot. Këto pyje quhen pyjet gjëtherënse, për shkak se llojet e këtyre pyjeve gjatë vjeshtës i hudhen gjethet e tyre dhe bje në gjendje qëtësie në mënyrë që të kalojnë periudën e ftaftë dimrora. Në pyët që të më dominuese janë pyët e ahut dhe të dushkut, kurse lojt e tjera më të njohura të këtyre pyjeve janë qari, bungu, panja, mështekna, kurse prej bimëve janë thana, telishe e të tjerë. Lojt shtazore më të përhapura në këto zona janë derej e kërë, velpra, lepuri, gjarbri, vjedula, bukla, e të tjerë. Në këto pyje, gjadimrit problemi maj madhë haset të lojt shtazore të cilat në kushtet tila për balën kryesisht me temperaturë të oltë dhe munges të ushqimet. Nga temperaturat e olta, disa mbrohën duke migruar në përvendet e tjera, për shambull shpendet, kurse të tjerët, duke ndruar puplat, duke formuar një gëzov më të trosh, ndryshimi i ngjyrës së qimeve e kështu me radhë. Ndërsa, zgjidhja se për katë mungesës së ushqimit është ndryshme të shtazë të ndryshme. Ketre grumbullon sasi të ushqimet apo lendat dhe bije në gjumin dimror. Kurse shumë pakurizor, gjatë dimret, futën në tokë ku temperatura është me voletshme për të mbjetuar dimren. Edhe në vendin ton, dominojnë këto pyje që shtrihen prej 400 dhe në 1500 metra lartësim bidetare. Në këto pyje jetojnë lojtë të shumë të të gjitareve, si lepure, iriqe, mio, dhelpra, drere, ujko, ario, shumë lojtë flutrash, bretkoca, gjarprej, shpend. Në fotografian të paracitura disa nga shtazët të cilat janë hasur në këto pyje në Kosovë. Karakteristikë për pyjët gjatheronësa është dhe prania e stelës. Stelën e formojnë gjithë të rëna dhe që në rëshgjat vjeshtës, degët e thata, së dhe mbetjit të shtazave të ngordhura. Në stelë jetë një numër i madhë i gjalesave. Se pare, stelën e grimcojnë dhe hajnë shumë shtazë si krimbi dheot, qëndë këmshat, akrepat ndërsa bakteret dhe kërpudhat zbërthejnë stelen duke e këthyjer atë në kripra minerale të cilat bimet avdutrofe i përdore në procesin e fotosintezës. Po ashtu, stela ka rëndësi për ruajtjën e temperaturës o tokës përsa po qërështë gjadimret. Në Kosovë, ka pyje halore dhe gjetherënse të cilat përbëjnë rrët 42% të hapsires o Kosovës. Pyjet ka nëndësit të madhe për ne, me që i shfridzojnë ato për nevoja tona. Ne kemi shumë përfitime nga pyllë, përveç drurit që ka shumë përdorime, përdorin edhe produktet e tjera të pyllët, si boronicat, mjedrat, manaferat dhe kërpurdhat të cilat mjithën shumë në vendin tonë. Post e tjera shpyjet dikojnë në klimër, ato pasurojnë atmosfere me lakështi, pastrojnë ajren duke absorbuar pluhurin dhe dhëtës të tjerë. Ato unë amrojnë eve nga era, zhurma, si dhe erozioni, orteket, e kështë me Ato që si prodhues të mdhenjë të oksigenit. Që thashtu edhe uje në burimet e zonave pyjore është me cilësi shumë të mirë. Atje nuk përdorën plehra dhe pesticide. Pyjet janë edhe zona rekreative, Gjatë shëtitjeve në pëllë, ju mund të relaksoheni, të merë një të freskët dhe mund të vështroni një shtazët dhe bimet. Gjuetia është gjithashtu një faktor i rëndësit ekonomik që zhvillohet në pyje. Ne sot, mësua, për vendin e përhapje së pyjeve gjithë të cilat ishën të përhapura kërësisht në zonat e klimës mesatare, që qëllësohën me verërat të nëzeta, edimrat të ashpërë, kryesesht në hemisferën verjore. Emërtime, mërtime, pyet që thëranse quen kështu për shkak se lojt e këtyre pyjeve gjatë vjeshtës i hedhen gjethet e tyre dhe bje në gjendje qëtësie në mënyrë që të kalojnë periudën e ftaft dimrore. Disa nga lojt bimore që dominojnë në këto pyje janë pyjet e ahut, pyjet e dushkot, mirë po aty haset edhe qare, bungu, panja, mështekna, kurse pi janë thana, të lishë e të tjelë. Lojtë shtazore më të përhapura janë deri eker, dhelpra, lepore, gjarpre, vjedula, bukla, lepore, iriqe, mio, drere, ujko, ario, e shumë loje flutrash, bretkoca, gjarpren, shpend, e të tjelë sfidat me të cilat pallafaqohen shtazët e këtyre pyjeve. Në këto pyje, gjatë dimrit, problemi më i madh haset e këllojt shazore të cilat në kushtet të tila për balën me temperatur të olt dhe munges të ushqimet. Pra sfid për to është temperatur e olt dhe mungesa e ushqimet. Karakteristikë për këto pyje është edhe prania e stelës. Stelën e cakon se e formojnë gjethë të rana, dhe që në rrështë gjastinës e vjeshtës, degët e thata së dhe bjetë betjet e shtazave të ngotë Në stel, jeton një rumër i madh i gjalesave. Që keni se si angazhem për këtë njësje mësimore të bënin gjithashtu një përbledhje saj për këtë pyjeve gjithë rënse. Aty përfshini këto pika, për hapjen dhe kushtet klimatike, lojët bimore dhe shtazore, karakteristikat e përgjëshme. Atër një sëtë mësua për karakteristikat e përgjëshme të pyjeve gjetherënse. Besoj që disa prej tyre ju vetë që keni ditur. Uroj që keni kuptuar njësin, shihemi orën e ardhëshme.